الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. تيما رادس يسيل أوتوري الله مشروفت الثوت باب من هجر أخاه سنة أيش بيكوتون فلاين تي پر një vit پر أتشفار پاسوي أشكا أتشفار دمي كاي پرسون يتسيلي بيكوتون منور پادريت vëllain e ti musliman. Pse thonë pa drejt? Sepse kemi thënë që në çështjet fetare lejohet bojkoti edhe më tepër se 3 ditë. Pra kur ka dobi, kjo është kushti, kur ka dobi. Por gjithashtu edhe në çështjet e dynjas lejohet bojkoti kur rrezikon që personi të cilit kërkon ti flasësh pra personit të cilin do që ta thyesh bojkotin me të, trembesh se ai mund të dëmtoj, mund të lëndoj ty në çështjet e dynjas apo edhe në çështjet e fesë. Atëherë tham, kemi thënë mësimet të mëparshme, nëse një rrezik i tillë është real, konkret, pra jo imagjinat, jo hipotezë, atëherë lejohet, thon dietar, që ta bojkotosh një njëri të tillë, sepse në këtë rast faji nuk është i joti, por është i ti për shkak të keqes që ka në zemër dhe fjalët dhe veprat e ti. Ndërsa këtu bëhet fjalë kur e bojkoton në mënyrë të padrejtë për një periudhë kaq të gjatë, një vit, sa që është një vit. Dhe sjell autori hadithin e parë nga Ebi Kharrash, السلمي يتسلي تدجوار تدرغوارنا الله صلى الله عليه وسلم تثوت من هجر أخاه السنة فهو كسفك دمه أي تسلي بيكوتان يبن هجرت ظلائت تي برا ظلائت مسلمان ظلائت غفيا أش سيكور تكت دردور جاكون اتي سيكور تكت دردور جاكون اتي Në këtë hadith, profeti alayhi salatu wasalam tregon se është ndaluar bojkoti i gabuar në mënyrë pa drejtë për një vit. Ai ndalohet më tepër se 3 ditë. Por kur shkon një vit, kur zgjat një vit, cila është pasoja, cila është rëndesa e tij? E krahason profeti alayhis salam si me derdhjen e gjakut të personit të cilit i të bërë bojkot, pra si me vrasjen e tij. Dhe vrasja është gjunafi më i madh pas shirkut, Allahu na ruaj. Siç thon dietarët. Dhe në momentin që nuk i flet vëllait tën musliman për një periudhë kaq të gjatë, atëherë është sigurt të kesh derdhur gjakun e tij, pra sigurt ta kesh vrarë atë. Kuptimi, sikur ta kesh vrarë atë, nuk është se ky ka të njëjtën masë gjunafi sa çka dhe vrasësi. Apo ndështimi i tij do të jetë i njëjtë sa çdo të jetë edhe ndështimi i vrasësit. Jo, nuk është kuptimi. Por krahasimi i profetit alayhis salam tregon gjashmërinë ndërmjet këtyre dy gjunaheve, vrasjes dhe bojkotit për një vit. Dhe jo se pas dhe jo se masa e gjunafit është e njëjtë dhe ndështimi për ta është e njëjtë. Dhe në këtë hadith gjithashtu profeti alayhis salatu wassalam siç përmendet në një tjetër hadith thotë fa ka annahu qatalahu sayful furqa. Pra i cili i bën hijret vëllait të tij musliman është sikur ta ketë vrarë shpata e ndarjes. A i që i bën bojkot një vit, vëllajt e ti musliman, sigur ta këtë vrarë me shpatën e ndarjes. Tjetër, hadith për të njëtën temë nga profeti alayhis salatu wassalam. Dërsa, hadithi i radhës, në këtë temë, thot profeti alayhis salam, hijratul muslim sene kedemihi. Bojkoti, hijreti që i bët muslimanit për një vit, është si gjaku i ti, pra si vrasja e ti, si ta vrasësh atë. Thot Muhammed ibn al-Munkadir nga përcjellësit e hadithit dhe Abdullah ibn Ubej Attab kanë thënë
se ne e kemi dëgjuar këtë. Kjo fjalë e këtyre përcjellësve në shtencën e hadithit ka vlerën e saktësisë dhe përforcimit, sigurisë në atë gjë që ata po përcjellin. Pra e kemi dëgjuar vetë, nuk na kanë thënë të tjerë. Por e kemi dëgjuar vetë, pra këtë hadith të profetit alayhi salatu wassalam. Ndërsa tema radhës sot bab al muhtajirin. Bab al muhtajirin. Al muhtajirin bojkotuesit. Pra ata të cilët të dyja palët, të dy individët i bëjnë bojkot hijret njëri tjetrit. Dhe si autori hadithet të cilat ne i kemi marrë, prandaj nuk do të ndalojmë në shpjegimin e tyre, por thjesht i lexojmë për të ecur me renditjen e temave në libër. Hadithi i parë, hadithi i profetit alayhis salam, la yahilu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam. Nuk i lejohet muslimanit që t'i bëj bojkot vëllait të tij musliman më tepër se 3 ditë. Yaltaqiyani fa yu'rid hadha wa yu'rid hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bis salam. Sa që kur takohen të dy, se cili ja kthen shpinën tjetrit, pra refuzon t'i flasë tjetrit, refuzon ta thyen bojkotin midis tyre. Dhe më i miri nga ata, tha profeti alayhis salam, nga ata të dy është ai i cili e jep i pari selamin. Dhe kemi thënë që dhënia e selamit në këtë rast nuk kupton që nuk ka më bojkot. Dhe thamë në mësimin e kaluar se nëse personi tjetër nuk ta kthen selamin, dihet që ty ta kthen meleku, ndërsa ti ja kthen shejtani. Kuptimi i artën shejtani, pra i fryn dhe i bën vezvese shejtani në mendjen e tij. Ndërsa hadithi radhës thot profeti alayhis salam, la yahillu li muslimin an yusari ma musliman fawqa thalath layal, fa innahuma ma sara ma fawqa thalath layal, fa innahuma natiban an al-haq ma dama ala siramihima, wa in awwalahuma fay'an yakunu kaffaratan lahu sabquhu bil fay. وَإِنْهُمَا مَاتَ عَلَى سِرَامِهِمَا لَمْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ جَمِيعًا. Thot profeti a.s. nuk i lejohet muslimanit që t'i bëj bojkot hijret muslimanit më tepër se 3 ditë. Dhe nëse të dy, thot, e vazhdojnë bojkotin më tepër se 3 ditë, të dy janë të devijuar nga vërteta. Pasoj e rëndjo. Devijimi nga e vërteta, pra bojkoti në mënyrë të padrejtë, më tepër se 3 ditë të devijon nga e vërteta. Pra aq kohë sa janë në këtë bojkot midis tyre dhe refuzim të pajtimit midis tyre. Dhe ai i cili e thyen bojkotin i pari, tha profeti alayhis salam, thyrja e bojkotit prej tij do të jetë shlyerje për gjunahun e kaluar. Pra për vazhdimsinë në bojkot mënyrë të gabuar. Për shembull, ditën e 5 ai u pendua, reflektoi. Dhe tha, do t'i flas. Dhe i foli. Ndërkohë që i foli ditën e 5, dhe profeti alayhis salam nuk e ka lejuar më tepër se 3 ditë. Atëherë për ditën e 4 dhe pjesën e ditës 5 është gjynafqar. Por nëse është ky i pari që e merr iniciativën për të thyer bojkotin, për të përmirësuar raportin me vllajin e tij musliman, kjo gjë është shlyerje për gjunahun e tij. Është shlyerje për gjunahun e tij. Pse? Sepse ky është i pari që e hodhi hapin, dhe këtu kemi nxitjen nga ana e profetit alayhis salam që muslimanët mos e zgjasin mërin më tepër se ç'duhet. Dhe nëse që të dy vdesin në këtë gjendje, pra i ze vdekja të dy, i kap vdekja të dy, nuk është thënë të dy më një herë. Mjafton që vdiq njëri, s'ka si fajtohet tjetri. Se vdiq ai pala me cilën do të pajtohej. Pra vdiqën të ndar, nur do të piqen bashkë në xhenet. Pra edhe pse mund të hyjnë të dy në xhenet, bashkë nuk do të piqen. Bashkë nuk do të piqen. Dhe kjo është pasojë e rëndë. Ndërsa tema e radhës, që është tema e re, thot bab ash-shahna. Fjala shahna ka kuptimin e mbushjes së zemrës me urrejtje dhe armiqësi. Pra ka kuptimin e shkallës së madhe, për masës së madhe të urrejtjes dhe armiqësisë në zemrë për dikënt. Në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të gabuar. Nuk po themi për armikun. Sepse në këtë rast, ta urresh armikun e Allahut është ibadet.
sepse po urren për hir të Allahut. Është adhurim. Dhe nësjell autori hadithin e profetit alayhis salam, la tabaghadu wa la tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Mos keni urrëti armiqësimi njëri tjetrin. Mos e keni zili, hased njëri tjetrin. Dhe bëhuni robër të Allahut vëllëzër të vërtet. Ky është një hadith që e kemi marrë jo lart dhe e kemi shpjeguar. Prandaj, ajo që mund të themi shkurtimisht për të hadith është se profeti alayhis salam ndalon nga ato shkaqe të cilat e çojnë njeriu në urrëti me njëri tjetrin, e çojnë muslimanët në urrëti me njëri tjetrin. Kush është? Hasedi, armiqësia. Dhe urdhëron për të kundërt të natyrë që është vëllazëria. Por që të arrijë muslimani vëllazërinë, çfarë ta kunu ibadallah, bëhuni robër të Allahut. Kuptimi i robër, pra robër adhurues të përkushtuar, të përgjëruar ndaj Allahut. Sepse nëse keni devotshmërinë, atëherë zemra do të jenë të pastra dhe do ta pengojnë dhe nuk do të lejojnë që të jeni armiqsi për njëri tjetrin. Ashtu siç Allahu Azza wa Jall ndaloi edhe Allah subhanahu wa taala në Kur'an nga ato shkaqe që shkaktojnë armiqsi. Thot subhanahu wa taala inma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa wa al-baghdha'a fi al-khamri wa al-maisri wa yasuddakum 'an dhikrillahi wa 'anis salat fa hal antum muntahun. Shejtani kërkon që nëpërmjet alkoolit, bigjozit, të fusi armiqësi midis jush. Të fusi armiqësi dhe urrëti midis jush. Prandaj apo ndaloheni prej tyre. Dhe realisht, alkooli dhe bigjozi janë dy vese, dy gjunafe që shkaktojnë armiqësi të madhe midis njerëzve. Miqtë të ngushtë janë vrarë me njëri tjetrin. Vëllezër janë ndarë me njëri tjetrin. Duke vepruar në efektin e alkoolit. Duke vepruar në zemërimin e humbjes në bigjas. Janë ndarë me njëri tjetrin. Kush i shtyu ndër të gjë? Shejtani. Me anë të çfarë? Me anë të këtyre gjunafeve. Ndërsa hadithi i radhës, thot profeti alayhi salatu wassalam nga Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, tajidu min sharri nasi yawm al-qiyama 'inda Allahi dhal wajhayn alladhi ya'ti ha'ula'i bi wajhin wa ha'ula'i bi wajhin. Në ditën e Kiametit do të gjesh njeriu ndër njerëzit më të këqij dy fytyrshin. Në ditën e Kiametit do të gjesh ndër njerëzit më të këqij dy fytyrshin. Ai i cili vjen të tjerëve me një fytyrë dhe të tjerëve u paraqitet me tjetër fytyrë. Tha profeti alayhi salatu wassalam. Thotë do të gjesh ndër njerëzit më të këqij tek Allahu në ditën e Kiametit. Pra më i keqit dy fytyrësh më i keqit tek Allahu në ditën e Kiametit. Por është edhe më i keqit tek njerëzit, sepse nëse bëhet i njohur ky vesi i tij tek njerëzit nuk e do njëri më atë. Dhe po të vinë re, njerëzit nuk kanë simpati dhe kanë antipati ndaj dy fytyrshit. Nuk e dunë, sepse e dinë që shumë fjalë që thot i ka me servilizëm, ose i ka me hile, për të bërë ngatarres, për shumë. Vjen të ty, hiqet si kur është me ty. Shkon të tjetri, thot jo jam me ty. Dhe tjo ka qenë cilësi e munafikve, si që përmend Allah, subhanu ta'ala, në Kur'an. Wa idha khalau ila shayatinihim, kalu inna ma'akum. Kër janë me besimtarë, thonë, nahnu ma'akum, nemi me ju. Dhe kër thejnë të shejtanët e tyre, pra të ata që janë të njëjtë me të në kufrin dhe shirkun e tyre, thonë, ne jemi me ju, pra si jemi me ata. Inema nahnu mustehzi'un, por thjesht po tallemi me besimtarët. Mudheb dhe bine bejnë dhalika, la ilaha ulaj, o la ilaha ula. Të luhatur, thotë Allah subhanu ta'ala, asë me këta nuk janë dhe asë me ata të tjerët nuk janë. Dy fytyrë që është hipokrit, dhe hipokrizia është nga veset më të urryera, ndaj të cilave muslimani duhet që ndroj larkë. Cila është pasoja? Pasoja është që tek Allahu dy fytyrësh është ndër njerëzit më të urryer.
Allahu na i pastrov zemrat dhe na ruajt nga veset e tila, por dhe tek njerëzit. Nuk e du njerëzit dyfitërshëm. Është i përullur, në sytë e njerëzve i tila është i përullur. Pse? Sepse shfaq servilizm. Shfaqit njeri dënjështar, se dyfitërshë i dënjen. Njeri mashtruas. Dhe njerëzit e tila dhe njeri u i keq nuk i do, nuk i vlerëson. Mund t'i përdori, po nuk i vlerëson. Nuk kanë vlerë, subhanallah. Nuk kanë vlerë njerëzit e tillë. Prandaj muslimani duhet të qëndrojë larg njëvesi të tillë. Normalisht që dyfytyrësia nuk është e njëjtë në të gjitha rastet. Dyfytyrësia në fe është më e rënda. Ata të cilët shfaqen sikur janë në rrugë të drejtë, sikur ecin janë të kapur pas sunetit, por në realitet janë të devijuar. Ata të cilët shfaqen sikur argumentohen me Kur'an dhe sunet, por në realitet argumentohen me arsye në tyre. Apo ata të cilët të hiqen si besimtar, por në realitet janë pa besimtar. Ata të cilët hiqen si besimtar të mirë, të rregull, të devotshëm, por në realitet nuk janë të tillë. Dersa hadithi i radhës dhe i fundit për sot, por jo për temën, sepse ka edhe 2-3 hadithet e tjera tema, 2, si njëri ishi dobet, thot profeti a.s. Iyakum wa dhan, fa inna dhan akdhabul hadith, wa la tanajashu, wa la tahasadu, wa la tabaghadu, wa la tanafasu, wa la tadabaru, wa kunu ibadallahi ikhwana. Thot profeti a.s. Iyakum wa dhan, kujdes nga dhanni. Dhanni është dyshimi, paragjykimi, pra mendimi, konkluzioni, akuza që i bën dikujt pa bazë, thjesht hamendësim, pa pasur indicie, pa pasur argument, pa pasur arsye, provë për të menduar apo për të akuzuar tjetrin me diçka të tillë. O ma jetë të bjo e të thërëhum, illa dhënë, inë dhënë la ju gënimin e haqë i sheja. E shumica atyre nuk pasojnë gjë tjetër, thëtë Allah, vetë se dhënin, dyshimet. Dhe dyshimi nuk është asgjëndaj të vërtetës. Dyshimi nuk është asgjëndaj të vërtetës. Prandaj muslimani, kur ndërton një mendim për dikën tjetër, mendim që nuk është i mirë, nuk duhet atë jetë thjesht hamendësim të pabazuar, pa prova, pa argumente se njëri është i tillë. Pra nuk mund të akuzoj dikën në moralin e tij, thjesht se ashtu i vjen në mend atit. Apo për një rast që është i dyshim, për një fjalë që mund të jetë dëgjuar që është e dyshim. Nuk duhet. Por çdo edhe në çështjet e sunetit dhe të bidatit, nuk mund të nxjerrë dikënt nga menhexhi selefi, menhexhi i të parve, metodologjia të parve, thjesht me hamendësime, me paragjykime, me dyshime, pa e vërtetuar, pa pasur prova, pa pasur diçka të vërtetë në të cilën mund të bazosh. Pra muslimani duhet i ruhet dyshimit. Duhet i largohet dyshimit. Por kemi një rregull në fe, vëllezër, që quhet veprimi me galebetu dhan. Veprimi me atë që e mendon si të drejtën. Në çështjet e fikut. Për shembull, vjen në sunetin e profetit alayhis salam që thot, ai i cili dyshon në namazin e tij, falje të harra as-sawab. Le të marr atë që është as-sawab, e sarta, e vërtet. Dhe më pas ta ndërtoj, ta vazhdoj veprimtarinë e namazit mbi të. Për shembull, nuk e di sa janë duke fal namaz dhe dyshon, janë në rekatën e tretë apo rekatën e fundit? Janë në rekatën e tretë apo në rekatin e fundit? Dyshon. Si do veprosh? Do marrësh atë që është më mirë qenë për qenë e sakta dhe më prandë vërtetës, sigurtës, cila është numërin më të pakë, 3 rekat.
Nëse 4 mbetet i dyshimt. Kurse 3 i ke se ti po thu 3 apo 4. Pra është i treti apo i katri ky? Kur merr më të partën, atëherë je më i sigurt. Dhe e quan atë rekat në tret dhe vazhdon të falë dhe një rekat tjetër të katërt. Pra lejohet në një rast, në rastet të tilla, të veprosh me atë që mendon se është më drejt. Pra nuk i ke të sigurt. Sepse po ta ke sigurt, atëherë është çështja e qartë. Por dyshon. Dyshon. Mi, po ty dyshim në që të ndanë dy mendime nuk është i barabartë, në që të masë, 50 me 50. Mund tjetë, ndë njëherë mund tjetë më i madhë, 60%, 70% e kje që është shtu, që i lave durët në abdes, për shumë, apo gojnë dhe hunde në abdes. E merë për bazë, konsiderohet i pranuar, pra adhurimi konsiderohet i saktë. Më pas ta, fe inë në dhëndë në ertë dhe bel hadith, sepse dyshimi është gënjeshtra më e madhe. Pra nga llojet e gënjeshtrave që thot njeriu, Allahu na rujt, është të flasësh, të akuzosh, të ndërtosh një mendim për tjetrin thjesht në dyshime. Thjesht në dyshime. Kjo është nga gënjeshtrat më të mëdha. Pra nga gjunafet e mëdha. Dhe e përsëriti fjalën dyshim këtu nuk tha sepse ai dyshimi, pra nuk solli për emrin, por solli fjalën, të njëjtën fjalë, edhe pse u përsërit afër, edhe pse u përmend afër, thon dietarët, kjo për të treguar të keqen e madhe që ka një veprim i tillë, një gjunaf i tillë, dhe se sa i rënd është një gjunaf i tillë. Më pas ta, wala tanajshu, fjala tanajsh është një lloj mashtrimi. Pra mos mashtroni njëri tjetrin dhe përdoret në tregti. Kur ti për shembull, kur dikush e rrit çmimin për të mashtruar klientin apo për të dëmtuar tregtarin. Për të mashtruar blerësin, por edhe për të dëmtuar tregtarin mund të ndodhë. Për të mashtruar klientin, për shembull, nuk do që ty klient, ty blerës ta blejë këtë mall. Nuk do, e ke inat, e urren. Edhe ngrenë çmimin në atë nivel që ti e di që ai do tërhiqet, do largohet. Që nuk lejohet. Sepse është nga llojet e olet e ne gjeshu mashtrimit. Mos e mashtroni njëri tjetrin. Thot profeti alayhi salatu wasalam. Wala tahasadu, dhe mos e keni zili njëri tjetrin. Dhe kemi fal për zilin. Wala tabaghadu, dhe mos e urreni njëri tjetrin, dhe falem për të gjë. Wala tanafasu, dhe mos garoni me njëri tjetrin. Kuptimi garoni në çështjet e dynjas. Dhe kemi folur jo larg për të gjë. Wala tadabaru, dhe mos e ardheni shpinën njëri tjetrit. Kemi folur edhe për të gjë. Wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bëhuni vëllezër robër të Allahut, vëllezër të vërtet. E lutëm Allahun subhanahu wa taala të pastrojë zemrat tona, na ruaj neve nga çdo gjë që shkakton armiqësi dhe urrejtje midis nesh, por të na shtojë dashurinë, lidhjen, afërmitetin, pastërtinë me njëri tjetrin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.